Lume që përshkojnë zonën veriore të Shqipërisë vazhdojnë të ndoten gjerësisht nga hellja mbeturinave, por edhe inerteve duke shkaktuar dëme të pariparueshme në mjedis, por edhe në jetën e banorëve që jetojnë përreth tyre. Shqetësimi u paraqit edhe në takimin e rrallës të bordit të menaxhimit të basenit ujor Drimbuna, më i malli në Shqipëri me një hapësirë prej rreth 19.500 kilometrash brenda dhe jashtë territorit, ku gjenden edhe tre hidrocentralet kryesore të vendit. Nga inspektimet e realizuara shumë nga firma të ndryshme, nga qytetarë të ndryshme, po hedhin inerte në shtretit e lumejve, dhe konkretisht po t'i shohim jo vetëm inerte, por edhe mbetje urbane, po t'i shohim lumin kirë, i cili ne sa po kemi filluar të marrim masa për të bërë ndërhyrje direkte atje, por vajtja si tokatës deri në gjendje është një përgjegjësi e pushtetit vendor, bashkisë Shkodër, e institucioneve tona të inspektimit, si dhe po të shohim dhe lumin e vrakës. Edhe ajo është një bërë gangren, mund ta themi, edhe në vite me hedhje dhe me turina të ndryshme që hidhen në gjithë projnë. Po ashtu, edhe liçeni i Shkodrës ka shumë probleme të tilla. Situata duket e njëjtë në të gjithë bashkitë e zonës veriore të vendit dhe kjo për shkak të mungesës së vend depozitimeve të mbeturinave urbane, por edhe të inerteve që grumbullohen nga punimet e kryera në infrastrukturën publike, por edhe ndërtimet që bëjnë banorët dhe firmat private. Kryetarja në të tyre bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi thosë se situata është e vështirë të menaxhohet edhe për shkak të mos miratimit nga Ministritë përgjegjëse të një vend depozitimi për inertet. Ka një nevojë të domosdoshme territori për përcaktimin e një vendi depozitimi të inerteve. Në këtë kontekst, ne kemi pas shkruar edhe vjet, edhe si vjet, Ministrisë përkatëse, që duke i dhënë një propozim për përcaktimin e një vendi të depozitimit të metjeve inerte. Ky vend mund të shërbejë edhe për malësinë e madhe, mund të jetë shumë edhe për vahun e dejes, pra ne mund të kena një pikë ndoshta të përbashkët, pra mund të lehtësojmë pafundësisht punën. Ne kemi marrë përgjigje negative, ndërkohë që plani i përgjithshëm nuk e ndalon atë zhvillim që ne kemi përcaktuar, sepse zhvillim. Specialistët e Agjencisë Rajonale të Mjedisit dhe Ujërave bën të ditur se deri në përcaktimin e një vend depozitimi të përhershëm të inerteve në Shkodër, do të ndërtohen pika stacionare të përkohshme për hedhjen e mbeturinave inerte. Ndërkohë, sipas zotit Millja, fenomenet natyrore të viteve të fundit kërkojnë një vëmendje më të madhe për menaxhimin e basenit ujor Drimbuna për të parandaluar rastet e emergjencave. Duke ju referuar dhe situatës së shërbimit sinoptik të pritshëm, dhe siç po shohim në Europë, ka ndryshuar po thuash se regjimi i shërbimit sinoptik dhe mund ndodhen që në njësinë e kohës të ketë rreshtje të menjëhershme dhe të cilat ne duhet të marrim masat tona, por të njëjtë kohë dhe tërmeti që sapo kaluam ka dhënë si thuash një shenjë që ne duhet t'i vlerësojmë të gjitha digat, argjinaturat, të gjitha burimet e ndryshme hidrike që ne të realizojmë dhe të marrim masat tona të domosdoshme, ligjore, që të gjithë si jemi së bashku të minimizojmë sa më shumë riskun dhe të vim në interes komunitetit dhe qytetarëve. Gjatë 10 viteve të fundit, rajoni i Shkodrës është përballur disa herë me raste të emergjencave civile shkaktuar nga përmbytjet masive, kryesisht në zonën e nën Shkodrës, përmbytje që kanë shkaktuar dëme të pallogarishme për ekonominë e vendit, por edhe të mira familjeve. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra Pëllumsulo.